Peekaboo! Edhe Santa u surprizu. Imagjino surprizën tënde kur dëgjon për zbritje deri në 70% në top emrat e shquar Dormeo, Delimano, Robus dhe Wellneo. Nxito dhe kap produktet më të mira me çmimet më të lira. Ho, ho, ho! E kapëm babagjyshin kursimtar. Sipërfaqe gatimi për më shumë sasi e në kohë të pabesueshme përgatitje. Në fritezën e re kemi shtuar një dritare të vogël prej xhami, ku ju mund të shikoni lirisht procesin e përgatitjes. Pas shumë sugjerimeve nga blerësit tanë besnik, kemi risjellë Fritezën Delimano Air Fryer Prime, e re, më e madhe, më e përparuar. Gatimet e skuqura tani me këtë fritezë nuk do të kthehen më në ushqimin e ndaluar, pasi friteza Air Fryer skuq pa asnjë pikë vaj. Air Fryer Prime-in do t'ja u rekomandoja të gjithëve, sepse është për të gjitha moshat, është për studentët që nuk kanë kohë të gatuajnë, është për moshat e treta që duhet të hanë shëndetshëm, por është dhe për të gjitha vajzat që thonë nuk dim të gatuajmë. Tani nuk ka më pretekste që s'di të gatuaj, sepse air fryeri i bën çdo gatim vetë, mjafton ta vësh në kohën e duhur, çfarë do të gatuash dhe është gati. Super e shëndetshme. Friteza me të mbaruar ka funksionin e fikjes vetvetiu, por ne kemi shtuar dhe funksionin e gatimit të mëvonshëm. Fusni përbërësit dhe programoni kohën deri në 15 orë vonesë e kështu e përgatisni ushqimin në kohën që dëshironi. Në këtë mënyrë e gjeni gati dhe të ngrohtë. Paneli është me prekje dhe ka të vendosura 8 funksione gatimi. Me një të shtypur, temperatura arrin deri në 200 gradë. E kështu, ju përgatisni kroasan, patate të ëmbla, patate të skuqura, perime, biftek e deri te karkalecat e detit. Kjo është friteza e re me vëllim 4.4 litra, e cila përgatit ushqimin pa vaj e me shije mbresëlënëse. Pyesni operatorët tanë edhe për modelet e tjera të fritezave me veçori të ndryshme, sipas përshtatjes me kërkesat tuaja. E skuqur me shije dhe pa e zhytur në vaj. Air Fryer Prime është friteza e cila skuq pa i zhytur ushqimet në vaj. Kështu shijoni dhe ruani shëndetin. Telefononi tani dhe merrni fritezën Air Fryer Prime, modelin e kuq ekskluziv me çmimin më të mirë vetëm për festa, nga 11990 lekë tani për vetëm 6990 lekë. Nxitoni, sasitë janë të përzgjedhura vetëm për festa.